Nën kryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste Rion Braçe, akuzon kryetaren e kuvendit Josefina Topalli dhe administratën e kuvendit për pengimin e punës së komisionit hetimor. Përmes një letre dërguar ambasadorëve të Hollandës, Danimarkës, Anglisë ose BE-s si dhe atij të Bashkimit Evropian, deputeti socialist, njëkohësisht kryetari i komisionit hetimor, informon mbi pengesat që janë hasur në funksionimin e komisionit. Pasi rendi qëllimet e ngritjes së këtij komisioni, ku thekson propozimin e një reforme të plot për mirë funksionimin e kuvendit dhe shërbimeve të tij, Braçe shprehimisht shkruan se puna e këtij komisioni po pengohet në mënyrë të qëllimt nga kryetaria e kuvendit dhe administrata në shërbim të saj. Implikimi në këtë çështje të kryetarës së kuvendit, Braçe e lidh me faktin se antarët e këtij komisioni kanë njoftuar sekretarinë e kuvendit se nuk do të marrin pjesë në komision deri më 8 maj, ndërkohë që kuvendi i Shqipërisë nuk ka marrë asnjë vendim për ndërprerjen e punës së tij, duke miratuar madje edhe një kalendar të punimeve. Antarët e majorancës përbëjnë shumicë në komision dhe bojkoti nga ana e tyre dje gafatet e hetimit. Në këtë letër Braçe thekson se hetimi i komisionit nuk ka karakter personal dhe nuk synon penalizimin në ndonjë individi, por ka për qëllim thellimin e konstatimeve dhe vërejtjeve të opinionit të KE-s në lidhje me aplikimin e Shqipërisë për antarësim në Bashkimin Evropian dhe konkretisht raportin rreth funksionimit të kuvendit. Në përfundim Braçe ka shprehur bindjen se funksionimi demokratik i jetës parlamentare do të shërbente për mirësimin cilësor të jetës politike në vend. Një ditë më parë, kreu i Komisionit Hetimor për Veprimtarinë e Kuvendit Erion Braçe ju drejtua me një kërkesë kryetares së kuvendit Josefina Topalli, ku i parashtroi dy alternativa për funksionimin e komisionit, ose zëvendësimin e antarëve të majorancës në komision, apo pezullimin e veprimtarisë së komisionit deri në mbyllje të fushatës elektorale, por kjo kërkesë ende nuk ka marrë një përgjigje zyrtare nga ana e kryetares së kuvendit Topalli.